Jens Hagen-Eschenbacher, zëdhënës i ose BLD-rit, konsideron se zgjedhjet parlamentare të 28 qershorit në Shqipëri plotësuan pjesërisht standardet ndërkombëtare. Ato shënuan progres në listat e votuesve dhe identifikimin e tyre, por e drejta e votës e individit u cënua nga votimi familjar. Eschenbacher tha për Deutsche Welle se vlerësimet e bëra janë rrjedhoje gjykimit të bazuar mbi procesin zgjedhor si një të tërë. Zëdhënësi bëri një rezume të aspekteve pozitive, por edhe atyre negative të këtij procesi. Pati përmirësime të qarta, për shembull kishte një listë verifikuar zgjedhësish, apo një proces identifikimi të votuesve me përdorimin e kartave të identitetit, që përbën një rekomandim të hershëm të OSBE tani më të plotësuar. Të gjitha këto kontribuan në reduktimin e mundësive të abuzimit. Nga ana tjetër, ata kanë rritur dhe aftësinë e zgjedhësve për të marrë pjesë në votime. Natyrisht kishte edhe aspekte negative që i evidentuam në raport. Ka pasur raste presion ndaj votuesve, shfrytëzimi të ngjarjeve zyrtare për fushatë elektorale, votimi familjar, që mund të jetë një argument i kompromentimit të së drejtës për të votuar, për ata qytetarë të cilët nuk mundën të votonin për forcën politike që dëshironin, sepse e kishte bërë dikush tjetër. Standardet shtoi Eschenbacher u plotësuan pjesërisht. Me gjithë progresin në disa aspekte, ka ende çështje shqetësuese si politizimin e organizimin e zgjedhjeve, apo marrja e vendimeve për aspekte teknike të tyre në mënyrë partiake, me polarizimin ekstrem të fushatës nga dy forcat politike kryesore. Të gjitha këto sollën mungesën e besimit të publikut në procesin elektoral, pati pak besim mes aktorëve politik ndaj njëri tjetrit nga njëra anë dhe votuesve dhe sistemit zgjedhor nga ana tjetër. Është përgjegjësi e partive politike, shtoi ai, dhe aktorëve të tjerë në procesin zgjedhor që të bashkëpunojmë për ta kapërcyer mosbesimin e për të krijuar një ur besimi mes tyre e votuesve.